Hajde kujto dhe që. Tupa. Puna ke familja që thashë, vlerësimi që të bën nga jashtë. Se kur thu ti vlerësoj veç familja, ne, ja, normale. Edhe çfarë përshtypje le? është familja. Si? Limiti im është familja. Këtu limiti lojër. Këtu mren, ku jam tani. Mendoj për të gjithë. Po bëj pak se mali. Opa. Shë ku të rejmë, të tani të shifin njëri tjetrin. Po shikon. Ke lanë mirë vetëm. S'është vetëm, është me Kesën. Që ke këtu, thashë ishte ne, jo va. S'ke merak, pse dola unë? Se më humbi mirë. Se kishin qef? Që për çudi. Qa bën, pse s'lejnë? Po e flijo. Bëj më bëj. bëj. Shumë burë, qa ma bëjtë dhe bënë? Për këto lidhjet. Deep conversation. Po, se po thoja unë. Një kam patur po, një, dy vite e gjysë. Senda. Se unë isha në fazë rritje shumë e vogël, 20 vjeç, 90 kam që ta madhora, 21 jam ndarë. 2 vite kam që jam ndarë. Isha shumë e vogël dhe po e kuptoja që sa më shumë po rritesha, po bëhesha Kërkoje gjëra tjera. Version më i mirë i vetes time, ndërkohë që ishte 27 vjeç dhe ishte jo personi që unë mendoja që më përshtatej. Plus kur fillojnë edhe të ndërhyjnë pastaj te mënyra si jeton, te karriera, te Nuk të suporton dot. Aha, ajo Si gjë. në Ishte pari gjëra të tjera nga ty. suportonte, po thellë thellë komentoje çdo gjë, kupton? Nuk ishte suport kështu, sikur të ta bënte, më fal, o Kristi. Po mirë, pra, nuk quhet suport ai për ne. Po pra. Ajo që kemi fol bashkë tani. Është si ai rasti që më mirë ndau herët se sa vonë. Po. Se dihet Ajo ku do mirë. përfundoj. Po jo. Po unë shkova çik vonë se ha dhe pak, ha se do ndryshoj, ha kështu, ha ashtu. Vaja. Ka dhe më keq. Po. Tipi që pret 6 vite dhe kupton pas 6 vite. Po, ja, të mësh, po. Kesi rregullon mikrofonin. Ajo është e të mësh. Si gjenerik. Po shef. Disa gjëra janë të bukura, ai sa.